A dinat këngën sa më lësh dashnie, po po dashnie s'ka kuptim. Ma kujto pak si është kjo këngë. Është këngë Shkodrane? Shkodrane, ja kujto pak. Ja, ta përshëndes Lilianën me këtë këngë? Po. Sa më lësh dashnie, unë ti moj ta këngë ta. Ti mi din ha me të mija, pra me zemre moj. Emre Hulusha.